sepse kishte një hezitim për t'u lidhur Facebooku. Ju përshëndes të gjithëve, uroj të jeni mirë. Unë jam mirë. Um, jemi në një moment të mirë reflektimi. Kemi punuar dhe punojmë çdo ditë intensivisht për të projektuar në mënyrë tani më të detajuar në bazë të një kalendari hapash dhe punësh mandatin e katërt, por ndërkohë ecim në mënyrë shumë intensive me negociatat. Kemi lajme të mira nga fronti i negociatave. Urojmë dhe shpresojmë dhe besojmë që së shpejti do të marrim lajmin e hapjes së një tjetri grup kapitujsh dhe sipas uh, ambicies dhe planit uh, të hapim pastaj dhe grup kapitullin e fundit në mënyrë që t'i kemi të gjithë grup kapitujt të hapur. Në ndërkohë, samiti i komunitetit politik europian ka qenë një sukses i jashtëzakonshëm, fantastik do thosha, pa bërë asnjë ekzagjerim. Jehona e të cilit në korridoret e politikës europiane vazhdon. Në ndërkohë kemi filluar punën për samitin e NATO-s. Në dukje ka kohë, por në fakt kjo është mënyra se si punohet për samitet e NATO-s. Fillon puna 2 vjet përpara dhe faktikisht pasi ka ardhur grupi i inspektimit nga qendra e NATO-s në Bruksel për të parë të gjitha opsionet dhe për të inventarizuar të gjitha kushtet dhe mundësitë e infrastrukturës, mikpritjes, logjistikës e kështu me radhë. Topi është në fushën tonë për të shkuar përsëri në qendër me një master plan të përgjithshëm të organizimit. Në ndërkohë, jemi në një diskutim së fundmi për të sjellë në Tiranë, në Shqipëri, por 95% në Tiranë, sepse jemi duke diskutuar edhe Durrësin e Vlorën si opsione, edicionin europian të Global Globe Soccer Award, pra të çmimit të globit të futbollit. Është një eveniment i jashtëzakonshëm i cili mbahet në mënyrë të përvitshme për sa i përket edicionit vet global në Dubai dhe për edicionin europian organizatorët janë në një diskutim me Madridin dhe me ne këtu në Shqipëri. Kemi shumë arsye të besojmë që zgjedhja do të bjerë mbi ne dhe do jetë fantastike që për shembull çmimin e futbollistit më të mirë të vitit nga Globe Soccer Lamine Yamalit, fjala vjen, t'ja japin këtu në Tiranë. Në ndërkohë po punojmë edhe me Padel International, është një tjetër aktivitet i jashtëzakonshëm që ka një mbulim të jashtëzakonshëm mediatik në të gjithë botën. që është aktiviteti i padelit, Padel International, dhe po punojmë që të sjellim në Shqipëri një edicion të, të tij. Sigurisht që këto janë aktivitete që do të ishin të paimagjinueshme deri jo shumë vite më parë që të zhvilloheshin në vendin tonë. Dhe sigurisht që arsyeja pse tani më vendi ynë mund t'i imagjinojë, por nga ana tjetër propozimet po na vijnë edhe edhe vetë në një farë në një farë mënyre është jo vetëm diçka kuptimplote, por është diçka shumë domethënëse dhe shumë e vlefshme për gjithë agjendën tonë të transformimit, për gjithë agjendën tonë të konsolidimit të pozicionit të ri që Shqipëria ka marrë në arenën ndërkombëtare, për gjithë agjendën tonë të zhvillimit të turizmit dhe të ekonomisë dhe për të gjithë agjendën tonë të rritjes së cilësisë dhe të volumit të investimeve të huaja në Shqipëri, ku kemi lajme shumë të mira të cilat do t'i ndajmë hap pas hapi kur edhe gjërat të marrin një formë më konkrete. Por jemi në diskutime me një sërë entitetesh të mëdha ndërkombëtare edhe në fushën e zhvillimit ekonomik, të turizmit, të teknologjisë, të inteligjencës artificiale. Dhe në ndërkohë, për të kaluar nga diçka e përgjithshme dhe nga këto gjërat e mëdha në bujë tek diçka më më modeste në dukje, por por shumë domethënëse edhe shumë e nevojshme në jetën e përditshme të vendit për sa i përket fëmijëve, për sa i përket më të rinjve, dhe konkretisht për sportin në shkolla, sikundër kemi folur edhe gjatë fushatës, do të shtrijmë aktivitetin sportiv në shkolla, do të kalojmë në disiplina të tjera, pasi kemi konsoliduar më së miri volejbollin dhe basketbollin për femra dhe meshkuj në faktikisht të gjitha moshat e arsimit parauniversitar, do të punojmë për të krijuar hapësira për talentet, për disiplinat e tjera. Disiplina të sportit individual, nga sportet e mundjes apo të peshëngritjes tek shahu dhe duke kaluar edhe përmes gjimnastikës, për të cilën do të hapim një kapitull të ri besoj së shpejti, falë bashkëpunimit me një star shqiptar, një djalë i ri, jashtëzakonisht pasionant, emigrant në Republikën Çeke, i cili së bashku me një grup ku ka edhe shqiptarë të tjerë në dijeninë time, zotëron zotëron klubin më prestigjioz të gjimnastikës në Republikën Çeke, klubin SKH i cili është themeluar në vitin 1894, ka një kompleks sportiv fantastik në qendër të Pragës, me palestrat e gjimnastikës dhe me pikërisht sot mbas këtij komunikimi ne do të kemi një diskutim më të thelluar në Zoom për të sjellë këtë palestër prestigjioze. dhe të mirënjohur në të gjithë ish Europën Lindore, ku edhe janë prodhuar gjimnastë kampion dhe gjimnaste kampione të niveleve më të larta olimpike botërore në Tiranë. Fillimisht në Tiranë. Dhe për ta përdorur këtë palestër si një fidanishte të kultivimit të talenteve në fushën e gjimnastikës, ku kemi shumë për të bërë. Por edhe si një destinacion për të shtrirë sportin në shkollë edhe në një disiplinë të bukur, sfiduese, por shumë shumë ndihmëse për shëndetin edhe për për psikologjinë e fëmijëve siç është gjimnastika. Po ashtu me Bashkinë e Tiranës do të çojmë përpara një projekt transformimi të kompleksit sportiv tek Parku Olimpik, ka një master plan zhvillimi ku faktikisht kemi sot Federatën Shqiptare të Futbollit, kemi fushat e bukura të ndërtuara nga Federata Shqiptare e Futbollit për ekipin tonë kombëtar, kemi kemi qendrën sportive të lojrave me dorë, sallën Feti Borova dhe aty ku kemi aktualisht kompleksin e pishinave do të kemi një shtrirje të mëtejshme të planit me rikualifikimin e vetë pishinave dhe me elementë të tjerë ndihmës për ushtrimin e disiplinave sportive. Po ashtu, në së shpejti do të nisë puna për dy komplekse të mëdha Dua të luaj në Fier dhe në Vlorë. I përmend këto të dyja sepse janë ndër më të mëdhatë që kemi bërë deri më sot. Kujtoj këtu kompleksin e bukur të, të Lezhës dhe të Beratit, i cili, i cili i ka kaluar dhe kufijtë e Shqipërisë në aspektin e, e shëmbëlltyrës urbanistike të, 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 që ka dhe është publikuar edhe në faqe prestigjioze të, të urbanistikës dhe të arkitekturës në rrjetet sociale jashtë vendit. Kështu që me vazhdimin e punës për komplekset Dua të luaj, do t'i do të rrisim hapësirat për fëmijët, do të rrisim hapësirat për më të rinjtë, për të zhvilluar aktivitete fizike dhe për t'u socializuar rreth aktiviteteve fizike, një nevojë e madhe dhe e rëndësishme për shëndetin e e fëmijëve. Fëmijët dhe rinia do të kenë një, një, një vend shumë të rëndësishëm në gjithë kalendarin e mandatit tonë të katërt dhe jam shumë optimist që duke ecur paralelisht në të gjitha këto korsi për të cilat fola paksa, do të kemi një një buqetë goxha goxha domethënëse arritjesh të tjera në zhvillimin e mëtejshëm dhe në europianizimin dhe më në fund në integrimin e plotë të vendit në Bashkimin Europian. Shpëtim, Alla, thotë gjallë është ky. Po, gjallë jam, o Shpëtim. Luli është gjallë, thuj, se unë gjallë jam. Um, këtu kemi disa pyetje Njëri më pyet se a kam ndopak sedër. Se e kam lënë rrugëve, nuk e di për çfarë. Është fjala uh, Oram nuk të kupton populli shqiptar ty më, më mirë dhe më shumë se sa mua më kupton populli shqiptar për të vërtetës uh, nuk mund të pretendohet edhe uh, është arsyeja më bindëse dhe kuptimplotë e, e krenarisë për mua që pikërisht populli shqiptar më kupton më mirë dhe më shumë se sa edhe ç'mund të, të pretendoja duke më më inkurajuar, duke mbështetur dhe duke më dhënë 1001 arsye që t'i qëndroj besnik edhe të bëj të pamundurën për të bërë sa më shumë për këtë vend edhe për njerëzit e këtij vendi, falë pikërisht besimit, mbështetjes dhe pushtetit që buron pikërisht nga ky popull, i cili ja u kam thënë të gjithë atyre që e marrin lehtë, ja u kam thënë të gjithë atyre në të gjitha nivelet, përfshirë edhe miqve këtu në në këto rrjete sociale, që është një popull që të jep ujë në bisht lugës, kështu që kush e merr lehtë bën një gabim shumë të madh. Shumë të madh. Bën një gabim aq monumental sa që mjafton të ndiqni të tjerë gjatë këtyre ditëve se në çfarë derexheje mendore janë katandisur për të kuptuar që ça të ndodh po e more lehtë këtë popull. Um, si mund të aplikojmë për paketën e maleve, Pyetje shumë me vend. Faktikisht kemi folur jo më larg se dje në kabinet për një fushatë promocioni dhe informimi të saktë për gjithë zinxhirin e aplikimit. Ashtu sikundër kemi lënë të organizojmë edhe një një ditë intensive bashkëbisedimi me një grup protagonistësh të zhvillimit rural, fermerë, grumbullues, agropërpunues, eksportues, po ashtu edhe edhe akademikë të, të për të për të pasur një një proces dëgjimi të kujdesshëm të ideve, të sugjerimeve, të vërejtjeve, të opinioneve të tyre, në mënyrë që në projektin që kemi për mandatin e katërt për bujqësinë, zhvillimin rural, fshatin, të marrim në konsideratë aspekte që vijnë drejtpërdrejt si nevoja praktike dhe si konstatime të jetës reale nga njerëzit e tokës. Dhe po aty do të kemi një një pikë të diskutimit që do të lidhet edhe me pikërisht zhvillimin e mëtejshëm të agroturizmit, ku përfshihet patjetër edhe paketa e maleve. Um, më tutje kam pasur disa pyetje në fakt për për plazhet publike çdo vit e më vështirë të bësh plazh në Shqipërinë tonë, jo në fakt e kundërta është e vërtetë, çdo vit kemi ardhur duke vënë më shumë disiplinë, duke krijuar më shumë hapësirë për të gjithë. Në sensin që plazhet nuk mund të jenë në asnjë mënyrë ekskluzivitet i atyre që kanë mundësi apo duan që të shërbehen në hapësira të administruara privatisht dhe mbi të gjitha plazhet duhet të ofrojnë mundësi për ata që duan të jenë tërësisht të lirë dhe tërësisht të pa cënuar në në të drejtën dhe për të marrë kënaqësinë e tyre nga një aset publik, duke shfrytëzuar hapësirë tërësisht publike dhe faktikisht plani i që do të zbatohet, do të fillojë të zbatohet nga ky vit është tejet ambicioz dhe ka një ndryshim radikal nga vjet dhe ne jemi duke e ndjekur sapo ka filluar, sepse nuk jemi akoma në uh, momentet e, e pikut të sezonit, kështu që rri i qetë do kesh në të gjithë territorin, në të gjithë vijën bregdetare hapësira për të bërë plazh pa pasur nevojë t'i kërkosh askujt asgjë, nëse do të qëndrosh thjesht dhe vetëm me veten, me kë do zemra edhe me diellin mbi kokë dhe me detin përballë. E po shyqyr thotë që u zgjove pas zgjedhjes se para se për ditë këtë ki këtë muhabet kishe fol pak për reforma që të bësh për njerëzit e thjeshtë se njerëzit kanë ikë jashtë për një jetë më të mirë tani këto muhabete unë mendoj që duhet t'i lëmë pas sepse janë muhabete që i kemi bërë dhe stërbërë për sa i përket zgjimit tim rri i sigurt që unë I zgjuar jam në kuptimin rri zgjuar se kështu më takon në fakt. Deri kur ti bie të flesh dhe zgjohem përpara se ti të zgjohesh. Dhe pikërisht sepse e ndjej se këtë detyrim kam, pavarësisht nëse ti më ke votuar ose jo, unë jam këtu për të shërbyer të gjithëve edhe ty. Kështu që këtë mos ma ki fare merak. Nëse do ndonjëherë të më qash hallin, më qaj hallin që për periudha të tëra nuk më zë gjumi fare, për shembull. Nuk të kërkoj të ma qash, por nëse do ti me zor të ma qash hallin, ma qaj për këtë pjesë. Dhe për sa i përket reformave për njerëzit e thjeshtë që mbajnë familjen, E vërteta është që të gjitha reformat në fund të ditës vetë qeveria dhe qeverisja e çojnë janë, janë për ta çuar ujin pikërisht në ato në atë mulli, nëse mund ta them kështu. Dakord. Dhe për sa i përket njerëzit kanë ikë gjithë jashtë, jo nuk kanë ikë gjithë jashtë, ka që kanë ikur jashtë, ka që kanë zgjedhur të qëndrojnë këtu, ka që sot po ikin, ka që sot po vijnë, jemi në një botë krejt tjetër nga ajo ku ishim kur na kishin mbyllur në një bunker. Bota është gjithmonë më e vogël, kështu që është liria e secilit të lëvizë dhe askujt nuk mund t'i themi pse po lëviz dhe pse po kërkon diçka tjetër dhe pse po e kërkon tani dhe nuk po pret ta kesh këtu nesër. Të jemi shumë të qartë se u bëmë bajat me këtë me këtë diskutim të përsëritur në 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 pafundësi. Ë Zoti Rama, kryeqyteti dhe banorët e tij kanë nevojë për parqe dhe jo për kulla futuriste. Tirana nuk ka kinema, nuk ka teatër, nuk ka muze, nuk ka cirk, nuk ka parkime, na zuri frymën betoni dhe katrahura e trafikut. Dhe ato mini parqe midis pallateve u bënë kura dhe kështu Artan Tirana ka kinema, që ta fillojmë nga kinema. Tirana nuk ka kinema, jo, Tirana ka kinema. Dakord, edhe nuk ka një, po ka disa kinema. Informohu, i gjen kollaj dhe shko shiko filma në kinema nëse ke dëshirë të shkosh në kinema. Si fillim. Tirana ka teatër. Jo nuk ka, po ka teatër. Uh, informohu dhe ke shfaqje teatrale që mund të shkosh dhe mund t'i ndjekësh, ndërkohë që po ndërtohet dhe teatri i ri kombëtar në Tiranë. aty ku ishte karakatina e vjetër e teatrit pseudo kombëtar. Tirana ka muze, jo nuk ka. Tirana ka muze dhe ndërkohë jemi duke ndërtuar galerinë kombëtare duke bërë shtesën e domosdoshme për galerinë kombëtare që do të jetë tërësisht e transformuar. Jemi duke rindërtuar muzeun kombëtar që do të hapet dhe të jetë tërësisht i transformuar. Jemi duke punuar së bashku me Bashkinë e Tiranës për një muze tjetër në Tiranë për etnografinë dhe artin islam, e periudhës artin e periudhës islamike, artin islamik. Jemi duke punuar për muzeun Besa, po në Tiranë. Kështu që më duket se Tirana ka edhe muze dhe do të ketë edhe më shumë muze. Jemi duke, je, është në kantier qendra e re e artit dhe kulturës bashkëkohore në Petrel. Jemi duke ne jemi në diskutime për të marrë një muze të madh europian këtu në Tiranë. Pra, Tirana ka muze. Nuk ka cirk, jo, cirk nuk ka. Është e vërtetë, ose më saktë ka një cirk i cili ka nevojë të ri, të rikonceptohet e kështu me radhë. Parkime Tirana ka dhe do të ketë ende më shumë, jemi duke punuar për parkime të reja, por Tirana ka një sërë parkimesh nëntokësore moderne, të cilat nuk i kishte më parë. Nuk e di pse ty të zë frymën Tirana, ndërkohë që të gjithë atyre që vizitojnë Tiranën, ju Tirana ju, ju, ju nxit fjalët më të mira. Dakord? Tirana ka probleme, patjetër Tirana ka probleme sepse është një kryeqytet që zhvillohet ditë për ditë. Për sa i përket uh, atyre mini parqeve që i doni dhe i kërkoni, është shumë e drejtë që i doni dhe i kërkoni, por kur shikoni që në ndonjë rast ndërtohet aty ku ju doni një mini park, keni parasysh që ka prona private. Uh, janë të drejtat e pronarëve. Pra nuk është se ti shef një hapësirë atje dhe thua hajde se po i hymë dhe po e bëjmë sepse uh, ajo hapësira ka ka uh, pronar. Në ndërkohë që jemi duke punuar me Bashkinë e Tiranës për një plan të ri të pastrimit të të gjitha hapësirave brenda lagjeve, nga të gjitha llojet e zaptimeve, duke filluar nga një zaptim i tmerrshëm dhe i patolerueshëm me trarë dhe me marrje dhe dhënie biletash për të parkuar makinën sepse dikush thotë unë kam një pronë këtu. Nuk mund të kesh ti një pronë aty dhe ta ta përdorësh pronën si të duash duke i vënë traun qytetarëve që jetojnë në një bllok banimi. Pra Tirana ka probleme, por Tirana nuk është për të thënë deri kur kështu. Tirana është për të thënë sa më shumë kështu. Dakord? Ju falenderoj shumë. Do të jemi përsëri në kontakt patjetër dhe kjo edhe për të thënë që që atyre që më thoshin këto sy më sy i ke sa për sy e faqe se është fushata dhe ti do zhdukesh dhe s'të shohim më me sy ja ku jam sy më sy dhe do vazhdojmë të qëndrojmë sy më sy për t'ju komunikuar gjëra që nuk jua komunikojnë kanalet dhe portalet që janë të zënë me me probleme të tjera që juve nuk ju interesojnë, por ja që atyre ju pëlqejnë t'i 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 sjellin vërdallë në gojë më gojë e vesh më vesh dhe për të komunikuar duke ju dhënë përgjigje për interesimet tuaja të natyrave të natyrave të ndryshme. Shumë faleminderit, shumë faleminderit.